vjedhje e pajisjeve dhe të dhënave të IT-së si dhe spionaje dhe sabotaje digital si dhe industrial do t'i kushtojnë Gjermanis 206 miljard euro në vitin 2023, dëmi do të kaloj shifrën për 200 miljard euro për të tretin vitë radhazi si pas një sondaje të Bitkom me më shumë se njëmi kompani në vend. Ekonomia Gjermane konsiderojë si një objektiv shumë tërheqës për kriminellet dhe shtetet armisore, ku fitmi diskrimit të organizuar dhe aktorve të kontroluar nga shtete janë të paqarta, Rreth 3 të 4 të atë kompanive të anketuara pësuan sulme digitale në 12 muajt e fundit, por rënë e lete numri të kompanive është një shenjë pozitive dhe të regon se masat mbrojtëse po japin efekt. Kur u pyëtë nëse sulmet kibernetike kërcënojnë në e biznesit, për her të parë më shumë se gjysma e kompanive ose 52%, thamë po, një vit më parë kjo shifër ishte 25% dhe 2 vit më parë ishte 9%. Nga kompanit që pësua sulme, 70% denoncojnë vjedhe në të dhënave të ndjeshme, një rritje për 7 në krasim me vitin e kaluar. Zyra federale për mbrojtjen e kushtetutës u shpreh se përgjigjja ndaj këtij kërcënimi në rritje është forcimi i i bashkpunimit me partnerët, zbulimi dhe reagimi i shpejtë ndaj sulmeve, si dhe përshtatja e vazhdueshme e mekanizmave të mbrojtjes.